Zgjedhjet janë brenda Partisë Demokratike të Kosovës, janë duke ecur në një formë, do të thoja, ma transparente, ma demokratike, ma të hapur, ma konkuruse, që nuk besoj që asë në hapsiren e Balkanit përëndimor ndote një parti politike, ka një konkurencë, unë jam jashtë zakonisht i knaqë si kryetari partisë, për vetë faktin se kemi një përgjigjet madhe qytetarve, trinjve e të rejave në Republikën e Kosovës, burave, grave, profilve ndryshme, intelektuale, akademike, puntore, fermere, gjitha kategorit po marrin pjesë procesin zgjedhor. Mund të konstatoj vetëm deri tani kur procesi zgjedhor ka përfunduar në 70% të njësive të Partisë Demokratike të Kosovës, njësive zgjedhore, do të thotë kanë marrë pjesë rreth 40.000 veta. Është një numër i jashtëzakonshëm, është një fuqi politike e jashtëzakonshme për të ardhmen e Kosovës, për dekadën e re, për transformimin edhe modernizimin e shoqërisë sonë kosovare, për ndërmarrësinë, për inovacionin, për fermerët, për punëtorët, për mjekësinë, për gjithë dikasterët, për vetë faktin se Partia Demokratike e Kosovës është edhe forca e ndryshimit, forca e lëvizjeve të proceseve në Kosovë. Jemi duke pasur për fatë mirë edhe reflektim. Jemi duke reflektuar në ato momente ku kemi pasur ngejtje, jemi duke reflektuar me individ cilët mund kënë gabuar, do të të ka një reform e cila po zhvillohet mjërë qitë, mjërë shumë naturale edhe jam jashtë zakonisht i knaqër. Unë e presin nga fundi përkacin nga pjesa e dytë e muajt prillë, përfundon gjithë procesi zgjedhor në degët e Partisë Demokratike të Kosovës, e cila pastaj do të kulmoj me kuvendit zgjedhor, konventën e madhe tradicionale të Partisë Demokratike të Kosovës, ku do të jenë kandidaturat edhe për kryetar të Partisë Demokratike të Kosovës. Jam krenar dhe do të jem edhe me krenar të jem në krye të kësaj force do të thëmë përparimtare politike të Kosovës, si që është Partia Demokratike e Kosovës, do të kandidoj për kryetar Partisë Demokratike të Kosovës, do të bëj publike në momentin kur janë rrethanat më të mira për partin, do të respektoj rregulloren cilën e kanë zgjedhur këshilli drejtues për zgjedhjet kryetarit Partisë Demokratike të Kosovës dhe do t'i krijoj mundësi, do t'i krijoj mundësi secilit që të ketë mundësi të marrë përgjegjësi pa të ketë drejtë zgjedhje. Faleminderit shumë.